Saimiri ka 6 vite që kërkon nuse, ja ku ka kërkuar më parë. Saimiri ose ndryshe i njohur si djali ëndra e çdo vjere, duket se është stërvitur dhe është mësuar të kërkojë nuse në televizion. Nuk është eksperienca e tij e parë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Rreth 6 vite më parë, Saimiri ka qenë duke kërkuar nuse edhe në Gjermani. Ai ka marrë pjesë në formatin gjerman Next Please, por duket se nuk ka patur as pak sukses dhe kështu u kthye të marrë nuse shqiptare. Saimiri në këtë emision ishte me disa djem të tjerë, njësoj si që arreshtuar vajzat sot për të. Ka qenë ai i arreshtuar me një vajzë, ose synimi i Saimirit nuk është as pak nusja, por fama. E gjithë kjo strategji që ai ndjek për të arritur kulmin e famës së tij. Saimiri momentalisht është prehur se e ka gjetur se kë do të zgjedh mes Gjenerdës dhe Merit, edhe pse është përfolur se ai dhe Gjenerda njihen që në Gjermani dhe janë të lidhur. Kjo mbetet për të parë. Duket se Saimirin e ka shoqëruar gjithmonë bukuria e tij për të bërë pjesë spektakleve. Nuk do të ishte çudi pasi të mbarojë.